Cili është dënimi Nuk duhet të maksimal, dënohen, me... avokat, sepse edhe komuniteti LGBT+ ka bërë një thirrje për të kërkuar edhe arrestimin dhe dënimin maksimal të tyre nëpërmjet rrjeteve të tyre sociale. Aktualisht, nëse do të gjendet personi dhe do të konstatohet nga ana e prokurorisë si vepër penale, dënimi maksimal është me gjop ose me burgim deri në 3 vjet pasi nëse do të konstatohet si kanosje. Nuk besoj se do të jetë në nivelin e kanosjes, sepse sa po e thash, para shkak të milimit ligjor, është që duhet të jetë serioze për jetën ose për shëndetin në rastin konkret. Pra do të ketë një lloj indicie, po thoni pak më pak. Ndjes, për ta kuptuar që pra, ju e thoni duhet që të dalin me armë përpara që të vërtet të dënohen një person i tillë. A kodi sipas kodit aktual penal, flasim. Patjetër që po, kodi penal aktual parashikon që kanosja duhet të jetë serioze për jetën. Në rastin konkret, kanosja është nëpërmjet një rrjeti social, është një personi pa identifikuar dhe nuk konstatohet si serioze për jetën. Nëse do të hapen kamera dhe do të konstatohet që ky person është apo jo në gjendje të kanosjes, apo ka pasur armë me veten në datën 10 kur është bërë kanosja, apo ka qenë apo ose nëse i ka përndjekur më pas, sigurisht që situata komplikohet fatkeqësisht për të dhe fatmirësisht për vajzat dhe mund të jetë në kuadrin e përndjekjes dhe të rrezikoj burgim deri në 8 vite. Pra duhet të ndryshojë kodi penal, ky është një apel edhe për legjislatorin. Pra mund përfundoj dhe vetëm me gjobë. Sjellje të tilla socioekonomike. Maksimalisht. Si, shiko, përfundimi vetëm, ne shqiptarë kemi fatkeqësisht politikën penale, shikojmë burg nga mëngjesi deri në datë. Në kapitalizëm dhe në ekonominë e tregut, nëse i ke prekur financat dikujt, i ke prekur jetën praktikisht. Pra, pse populli shqiptar duhet të paguajë 7800 lekë të reja për çdo person i cili vjen në kundërshtim me sjelljet e tij, vjen në kundërshtim me legjislacionin penal. Dhe pjesa dërmuese e gjobës t'i shkojë viktimës së veprës penale, pasi aktualisht në kodin penal parashikohet që gjithë gjoba shkon në favor të shtetit dhe nëse dikush do të shkojë për fryeri, kanosje apo gjithçka tjetër, duhet të hapë një proces civil i cili vazhdon në një sag të përgjithshme pa fund. Avokat, pra kodi penal aktual. Se ka një pyetje Eda për ty. Një pyetje, zoti avokat. Rëndohet çështja nëse janë në ngjarje dhe dy fëmijë të mitur? Janë kërcënuar. Janë kërcënuar dy fëmijë të mitur? Po ti penal njëkohësisht si të rriturit edhe të miturit, pa tjetër që në rastin konkret kemi të bëjmë vepra penale e cila mund tjetë në rrethana rënduese, pra kemi të bëjmë me kërcenimin e jetës së dy të miturve, por që do t'ju thosha dhe do t'ju veja thirrje që mos u friksoni kaq shumë, sepse njerëz të tillë kërcënojnë nga mëngjesi deri në darkë. Unë personalisht duhet isha vrarë nga 30 herë, por ja. Po duhet friksoni kur bëhet realitet apo si tha? Jo. Unë e kam thirrje për juve të dyja personalisht, nuk e kam thirrje për patjetër që nëse do të shikojmë komentet pasi të përfundoi dhe të publikohet linku në faqen e Euronews-it, do shikoni me qindra komente ose me 10 komente pa fund edhe për mua, kush është ky avokat nga ka marrë diplomë e gjithë të tjera. Por nëse do të thotë, kërcënimi vjen për shkak të orientimit seksual. Ky është krim urrëtie dhe vjen për shkak të orientimit seksual. Nuk vjen për shkak të punës apo kjo është një çështje akoma më sensitive, kam përshtypjen. Te një konflikti që keni pasur. Sapo. Dhe dënohet dy fish. Dhe dënohet shumë fish. Sapo. Dy fish. Mendoj unë. Po. Kodi penal aktual e dënon një kërësisht të gjitha vepra penale të cilat vinë për një motiv të traktuar. Sa po e thash, ka nevoj për një kod penal të rinë. Pra nuk e ka të ndarë, thot avokati, nuk janë të ndara arsyet, nuk e ka, ky kod penal nuk e ka të ndarë në këtë pikë që flasim.